Java e rinisë në Shqipëri ka startuar nga qyteti me rini të përjetshme. Në këtë kuadër në sheshin Demokracia të qytetit studenti do të mbahen rreth 20 aktivitete me mbështetjen e Bankës Credins. I pari ishte panajiri i organizatave rinore, të cilin e ka parë nga afër edhe vetë ministri i rinisë Erjon Veliaj. Në ceremoninë e çeljes zyrtare të aktiviteteve, ministri Veliaj theksoi se çdo i ri mund të shprehë idetë e tij, pasi për të patur ide nuk kërkohet buxhet. Çdo gjë tjetër duhet buxhet, por për të provokuar një ide nuk kërkohet një buxhet i madh. Mjafton thua diçka që ka fuqinë të trazojë si lugë trurin e një njeriu tjetër. Dhe do doja që kjo të ishte një hapësirë ku realisht provokojmë njëri tjetrin, në kuptimin e mirë të fjalës. Provokojmë ndoshta një sjellje ndryshe nga ajo që kemi pasur për rutinë, vendimarrje ndryshe nga ato që kemi marrë vendime gjerë sot. Një mënyrë të re se si e shohim Shqipërinë dhe çfarë mund bëhet me këtë vend. Edhe jo vetëm ta provokojmë shoqërinë, po edhe të marrim pjesë. Në panajirin e organizatave rinore organizuar në sheshin Demokracia, vihet rreth ftesa për të marrë pjesë. Gjatë kësaj jave për çdo ditë do të ketë një seri takimesh informuese mbi mundësitë e punësimit, aftësimit, socializimit e të tjerë.